Një adoleshent palestinez mbeti i vrarë dhe qindra të tjerë u plagosën pas protestave masive që shpërthyen në Jeruzalem. Përleshjet erdhën për shkak të masave drastike të sigurisë që ka marrë policia izraelite në kompleksin Al-Aqsa, xhamia e tretë më e shenjtë për myslimanët. Policia përdori ujin dhe gazin lucielës mbi protestuesit që qelluan me gure objekte të tjera nga jashtë mureve të qytetit të vjetër. Tubimet nisën pas faljes së të premtes në mesdit. Të paktën 140 palestinezë u plagosën në Jeruzalemin lindore në bregun perëndimor. Tensionet mes izraelitëve dhe palestinezëve u rritën pasi dy policë izraelitë u vranë të premten e kaluar. Ngjarja ndodhi në atë që njihet si Mali i Tempullit.